Te ky vendi, që duket sikur ka vetëm zhurmë bretkosësh, është në fakt vendbanimi më i lashtë në botë. Dhe është këtu, në Shqipëri. Është 8000 vjeçar, është në Lin. Nuk do ta tregoj vetë, nuk do ta tregoj as me gojdhana, as me mitologji, po do ta tregoj me drejtuesin shqiptar të projektit, i cili zbuloi këtë vendbanim. Ka shumë merak të ma thos zoti Anastasi, që është drejtuesi shqiptar i palës shqiptare, sepse ka edhe një palë zviceriane. Se pa bashkëpunim nuk shkohet Gjokundi, dhe për fat të mirë, ne kemi shkuar diku që ja vlen dhe ja vlen shumë. Do shkojmë bashkë ta shohim. Ku është, çfarë është? Dhe kur të vish në Lin, e ja patjetër këtu. Ja si të vish, ta tregoj rrugës. Mirë se të gjej. Mirë se erdhe. Faleminderit shumë që do më tregosh vetë ti këtë vend, sepse e ti çfarë mendon ndonjëherë kur vjen kallamisht e Bretkosa dhe nuk e kupton që je duke ecur mbi histori. Fal teje dhe grupit që ke drejtuar, palës shqiptare dhe palës zviceriane, ne këtu jemi duke ecur në histori. Është e vërtet. Jemi në para histori. Në para histori. Se ja unë që flas shqip gabim. Jemi në para histori. Jemi në para histori. Ku jemi në fakt këtu? Dhe edhe për ta saktësuar, flasim për një nga, do thënë, për fillesat e vendbanimeve në palafite. Pra, e kemi konsideruar shkencërisht me prova shkencore që është siti arkeologjik me vendbanimet më të hershme në Europë. Pra, bëhet fjalë për ndërtimet në palafite, që janë ndërtime të veçanta që bëheshin në buzliqen, pra bëheshin mbi ujë. Këtë e keni ndërtuar ju? Po, kjo është një urë druri, të cilën e kemi përshtatur për lehtësirat tona, janë këto procedurat e hyrjes daljes nga uji dhe një pjesë në mjetet e lundrimit që përdorim për... Sepse që këtu, që nga kjo moment ka filluar zhytjet? Në fillim, ne jemi të spostuar te kampi bazë, në cilën ndërtojnë gjitha procedurat e hyrjes daljes nga uji, për arsye se edhe kjo është një rrezikshmëri më vete, pra ka procedurat caktuara, nuk është si në, themi, si në jetën turistike apo të plazhit që hyn e del, pasi duke përdorur dhe mjete zhytëse, sigurisht që ka dhe procedura. Ndërkohë që duke punu dhe me student, me specialist, e njëjta gjë vlen edhe për procedurat që hypin në mjetet e lundrimit për t'u spostuar. Atëherë unë dua të di momentin e parë, sa kohë kishte që mendohej që këtu do gjendej diçka? Sa kohë që kishin filluar gërmimet në këtë vend? Si quhet vendi njëherë? Lin 3. Lin 3 është, të themi, emri i sitit arkeologjik, i përcaktuar Treshi për faktin se në 2012, kur ne nisëm kërkimet sistematike në liçenin e Pogradecit, i nisëm nga kufiri me Maqedonin në veri dhe jemi duke vazhduar në drejtim të jugut, pra drejt qytetit të Pogradecit. Dhe nuk është se është vetëm ky sit arkeologjik. Pra ne gjetëm edhe sitin e parë që kemi quajtur Lin Njishi. Pastaj ishte shumë intrigante dhe dishim të kuptonim edhe kohën e urës vjetër që ka Lini, për arsye se ka një teknik shumë të veçantë dhe që ajo mund të studiohet edhe mundet edhe të përdoret edhe në aspektin turistik. Bile opinioni jonë është që dhe nëse do bëhet një urë e re, mos të bëhet pra të ruhet e vjetra, të bëhet në krah. Dhe ai ishte Lin 2-shi, këtu jemi në Lin 3-shin, pastaj duke zbritur më poshtë në Udenisht gjetëm një vendbanim tjetër. Po fal, mund të pyes për diçka ndjes. Për shembull, unë po shikoj një varg atje. Po. A ka problem që kjo është zonë arkeologjike normalisht edhe pse duhet të ruajtur dhe nuk mund të lejohet që çdo kush të vit peshkoj të kaloj apo nuk prishni? Atëre, këtu jemi në ambientin e fshatit Buqez dhe të Linit bashk dhe këtu ka peshkatarë të cilët kanë aktivitetin e tyre, besoj që pat edhe zonja që merreshin me bujqësinë e këto. Kështu ka qenë historikisht. Kështu që nuk i thua dot që mos kalo. Jo, nuk është që nuk i themi dot, po nuk ka ndodhur asnjëherë asnjë gjë nga banorët. Do të thonë banorët e dinë, e respektojnë dhe nuk është e dëmtojnë. Problemi është ne duhet të ruhemi nga dëmtuesit të cilët vinë me qëllime të caktuara. Prandaj dhe jemi përpikur që të bëjmë, ka pasur raste. Ne rastet i kemi mbasi ndodhen ndryshimet, mbas viteve 90, kemi raste në gjithë Bregdetin shqiptar, kemi raste ku kemi pasur jo vetëm në ujë, po dhe në tokë, që vjedhjet kanë qenë
frekuente. Vidhnin apo dëmtonin? Vidhnin dhe dëmtonin. Do me thënë ishin dyja qëllimet? Ishin të dyja qëllimet. Ajo që bëhej për qëllime të tjera, pra jo për të vjedhur, dhe ato që bëheshin kastile për të trafikuar apo për të marrë një trofesi, me thënë ta kem ke shtëpia. Jashtëzakonshme. Këtu, që kur është zbuluar ka një vit tashmë, jemi në një vit. Një vit që ne kemi marrë rezultatet, ndërsa si punë ne kemi filluar nga 2020, ka qenë fundi i 2020-ës, periudha e kalimit nga festat e nëntorit, ka qenë fund nëntori i dhjetor, ku bëm disa karotazhe për të kuptuar si ishte shtrirë shtresa arkeologjike, shtresa kulturore. Do me thënë, zbulimet ndodhen më përpara, po ju nuk u gëzuat pa pritur rezultatin? Jo, problemi ishte i hapur, të themi. Do me thënë, në qëllimi jonë ishte të marrim, të dokumentojmë, të ndërtojmë një strategji ndërhyrje, të marrim ato kampione qeramike, vegla pune, të cilat do na shërbenin për të dhënë një gjykim tipologjik, pra për çfarë periudhe bëj fjalë. Ju nuk e kishit qartë periudhën kur erdhët? E kishim të qartë në linja të përgjithshme, pasi me qeramikën apo me objektet e tjera quhen datime tipologjike, janë relative, pra ty të çojnë me parafërsi se ku mund të jesh. Ndërsa kur ti bën datime absolute, pra që merren kampionet të çojnë në laborator dhe ti merr përgjigje shkencore, ai është datimi absolut i cili pastaj të tregon se për çfarë bëhet fjalë në këto, do të thonë si periudhë këtyre vendbanimeve. Të sqaroj dhe një gjë të vogël, që ne këtu jemi në sitin e Lintreshit, pra është një sipërfaqe gati 3500 m2, është një sipërfaqe shumë e madhe. Dhe nuk duhet të imagjinojmë që ka qenë i banuar për njerësh e gjithë kjo sipërfaqe. Pra këtu nuk jemi duke folur për një vendbanim, jemi duke folur për një numër të pacaktuar vendbanimesh. Imagjino që në qoftë se ne do ndërtonim një shtëpi druri, siç bënin në periudhën e Neolitit, një shtëpi druri mbi liçen ka një moshë pak a shumë duke vlerësuar me studimet që janë bërë në Ballkan, ka një moshë e cila shkon nga 27 vjet dhe mund të shkojë dhe deri në 35 ose 40 në rastin më të mirë. Por ne datimet i kemi nga 6.000 para Krishtit edhe shkojnë deri në 4.000 para Krishtit. Sigurisht që ka me segmente që është frekuentuar, nuk është frekuentuar, por ama jemi gati në një periudhë 2000 vjeçare deri tashti, ku në gjithë këtë sipërfaqe është ndërtuar vazhdimisht. Pra, të tillë duhet ta konceptojmë, të tillë duhet ta kuptojmë. Dhe ju, nga 2020 në 2023 zbuluat gjithçka? Jo gjithçka. Ne mos harrojmë që Instituti i Arkeologjisë ka bërë një punë. Ishit vetëm shqiptar? Ishim vetëm shqiptar, ka bërë një punë shumë të mirë pikërisht me projektin që të thash që ne nisëm nga viti 2012. Projekti i cili influencoi me gjitha këto zbulime në ujë në liçen, që pjesa shqiptare të futej në UNESCO e Bregliçenit, e cila nuk ishte më përpara. Dhe në Baku, në 2019 hyri edhe pjesa jonë. Pra do të thotë që ne këtu jemi në site arkeologjike të cilat kanë parametra UNESCO. Dhe ideja këtu nuk është që ne do hymë edhe të gërmojmë të gjithën, për arsye se nuk hymë të ke standardet shkencore. Ne duam që ta studiojmë sitin, të bëjmë themi sondazhe, të cilat të dëmtojnë sitin sa më pak dhe të kemi sa më shumë informacion. Pra, kjo është ideja dhe strategjia e gjithë projektit. Pra, këtu nuk jemi për të marrë dhe t'i bijem dhe t'a gërmojmë të gjithin. Fillojmë dhe të kuptojmë, dhe këto kuptohen nga viti në vit, pra ti bën një sondazh ose bën 3 sondazhe, bën 1 në ujë edhe 1 në tokë, bën 2 në ujë, 3 në tokë, pra në Bregliçen flas, dhe ti duke të ardhur analizat fillon dhe kupton dal nga dal, qoftë për sipërfaqen, qoftë analizat e para kur erdhën? Analizat e para ne i kemi marrë si Institut Arkeologjie që në 2017 dhe dinim që ishim diku në harkun ndërmjet neolitit të mesëm dhe neolitit të vonë. Pastaj bëm një testim në një palafit me palën zvicerane, jo nga atë ujit, do të thënë që ishte e ujit, po jo nuk e morëm në ujë, kur ishte hapur një kanal, kishin dalë disa palafite shumë vite më përpara, thjesht për lehtësi. Dhe arritëm të kapnim një datim që shkonte gati 5600 vjet para Krishtit, që do të thënë e fuste këtë dhe në neolitin e mesëm. Atëre
Ideja ishte të fillojmë dhe ta kuptojmë tash çfarë ka ndodhur në gjithë këta shekuj, domethënë si këta njerëz kanë ndërtuar, pse ishin në tokë edhe në një moment caktuar vendosën të ndërtonin në Bregliqen, motivet që i kishtyn dhe është e për të kuptuar se të ndërtosh në tokë, të paktën në kushtet që ishin ata, është më e lehtë se sa të ndërtosh në ujë. Po mirë. Pse e ndërlikuan veten ata? A është e thënë që të ketë pasur ujë dhe në atë kohë në këtë vend? Kjo është e garantuar në bazë të analizave që ne kishim nivelin e ujit atje. Tashti flasim për shembull që në gërmimet që bëjmë në Bregliqen kemi gjetur palafitet që janë në tokë, por nuk do thotë që ato ishin në tokë, por ishin në atë periudhë ishin në ujë. Pra është e kundërta e çfarë po diskutojmë. Kështu që synimi i këtij projekti është që të rindërtojë si ka qenë jeta, në këtë zonë, si ka ndërtuar. Kur erdhi rezultati që ishte 8.000 vjeçare, 7.500 vjeçare? E morëm vesh sa kishin filluar vjet projektin në qershor. Erdhën rezultatet nga Universiteti i Bernës edhe për ne ishte gjitha një kënaqësi në pikpamje shkëlqyese. Rezultati i shkruar thoshte çfarë? Po, që këto vendbanime, pra domethënë ato kampionet që ne kishim çuar, kishin fillesën 5.700 vjet përpara Krishtit. Atëherë është 5.700, 5.800 vjeçare, duke qenë para Krishtit. Para Krishtit. Duke qenë se në media ka plasur 8.000 ja dhe po thonë na ulet sa vjet edhe pozimi përveç se për gjuhën dhe për arkeologjinë pastaj. Jo, nuk ka mos kuptim në këtë, është po e njëjta gjë. Pra nëse ne 5.800 që është gjithmonë dëshira për ta rumbullakosur 6.000, i shtojmë edhe 2.000 vjetët e erës sonë apo mbas Krishtit, edhe bëhen 8.000 vjeçare. Pra, nëse do flasim nga dita e sotme janë 8.000 vjeçare, po ne në arkeologji jemi mësuar që të flasim para Krishtit ose para erës sonë, kështu që nuk i bashkoni, si na pëlqen neve t'i bashkojmë që të na dali ky numri magjik. Në fakt është magjik, është jashtëzakonshme të jesh në këtë vend që ka këtë histori dhe është zbuluar, se çdo vend ka histori, po këtu është zbuluar. Dhe kjo është një duartërkitje e madhe për ekipin shqiptar, një gjë e jashtëzakonshme. Faleminderit. Unë dua të shtoj edhe diçka tjetër, për arsye se ky projekt i madh që zhvillon pala zvicerane, pra përveç bashkëpunimit me ne, shtrihet edhe në pjesën e Greqisë, është në liçenin e Kosturit, ku është dhe atje një vendbanim i cili deri në atë periudhë konsiderohej si vendbanimi më i hershëm. Mendoj që Kosturi ishte vendbanimi më i hershëm. Kosturi ishte më i hershëm. Në fakt tani mund të themi që doli dhe u konfirmua që është Lini, po më shumë është e rëndësishme që më i hershëm bëhet fjalë në gjithë Europën. Atëherë, më i hershëm bëhet fjalë në gjithë Europën. Në Europën për tipologjinë e ndërtimeve në ujë. Pra vendbanimet mbi bregun e liçenit, pra mbi liçen. Atëherë, analizat tregojnë që ky është ndërtim nga më të hershmet në Europë, por nuk tregohet në bazë të analizave që ata që kanë banuar në këtë vend ishin paraardhësit e shqiptarëve. Nuk mund të kemi gjë për këtë. E përfshin territori i shqiptarëve. Por vete evolimi i popujve i kombit është i tillë që domethënë ne jemi duke folur për një periudhë kohore që është larg formimit të identitetit shqiptar. Por nëse ne do t'i shikojmë periudhat në kuptimin e frekuentimit të jetës njerëzore, pra ka nisur këtej dhe është banuar vazhdimisht në vazhdimsi. Nuk është që ne na spostuan edhe ishin ca të tjerë. Pra kjo i shërben të kaluarës tonë, i shpjegon shpjegimeve të prejardhjes tonë. I shërben edhe prejardhjes tonë, i shërben edhe shkencës në vetvete, por i shërben edhe turizmit. Por unë dua të theksoj prapë rëndësinë e Lindtreshit, pse është i rëndësishëm. Është i rëndësishëm se nga këto datime që ne kemi marrë, shtrihen nga 5.800 para Krishtit, kanë ato segmentet që ne nuk i kemi kapur akoma dhe ndoshta edhe nuk i kapim, por ama kemi datime që shkojnë edhe deri në 4.000 para Krishtit. Pra, është një 2.000 vjeçar që këtu në këtë sipërfaqe të madhe është ndërtuar vazhdimisht. Dhe nga këto, të themi, rezultate që ne kemi marrë për periudhën kohore, pra për kronologjinë e këtij vendbanimi, del që është i njëkohshëm, pra ka njëkohësi në një periudhë të caktuar edhe me liçenin me vendbanimin në liçenin e Kosturit, por dhe me Dunavecin, që është prapë një sit i rëndësishëm në Maliq, në fushën e Maliqit, ose në Isliçenin e Dikurshën,
por edhe me një vendbanim në Pogradec. Të gjitha kanë lidhje. Është në tokë edhe është duke u gërmuar. Është dhe në lidhje dhe me një vendbanim të Ploçës që është në Maqedoni. Edhe ai është palafik. Pra janë gjitha komunikuese. Pra janë të gjitha komunikuese dhe me atë që dal nga dal jemi duke kuptuar është që Chelsea është të lind treshi për të shpjeguar shumë gjëra që duhen krahasuar pastaj me studimet e veçanta që janë bërë në secilin sit. Atëherë ju keni gjetur Chelsea-n. Themi që jemi tek Chelsea. E jashtëzakonshme. Dhe kjo është e jashtëzakonshme për arkeologjinë, për lartësinë, për historinë, por arsyeja pse unë e bëj këtë emision është turizmi. Për të kuptuar si mund ta përdorim ne këtë zbulim për turizmin. Për shembull, ne erdhëm bashkë të dy, po si bëhet që një turist të vi, kush e shpjegon, kush e ndihmon apo si jemi gati për këtë gjë? Atëherë, për momentin nuk jemi gati. Pavarësisht se ka një interesim të madh edhe nga banorët e zonës, këtu të Buqezës, të Linit, e cila mund të ndryshoj tërësisht momentin që kjo kthehet në një sit arkeologjik të vizitueshëm. Jam mëse i bindur pasi ka shembuj sa të duash në botë, që duke mos pasur zona asnjë lloj zhvillimi ose brenda atij niveli lokal, në momentin që ka pasur një boom turistik, ka ndryshuar komplet ekonomia, mentaliteti, shumë gjëra të cilat shkojnë në funksion kjo zonë të zonës. E meriton kjo zonë dhe me thënë të drejtën ja shikoja atë ditë sepse faljush, është e jashtëzakonshme që pritet të ndodhi. Tashmë jemi në mes të rrugës, po është duke u bërë rruga për shkuar drejt ardhjes plot me turist këtu. Si është menduar apo e mendojnë njerëz të tjerë se si mund të bëhet? Jo, edhe kemi menduar dhe disa ide kemi duke parë mundësinë që ne të qëndrojmë gjatë në studimet këtu. Ideja është për ta muzealizuar të gjithë këtë. Dhe ka forma të ndryshme muzealizimi. Si për shembull, në vende të tjera? E rëndësishme është që ne në radhë parë të krijojmë një muze, pra të kemi një muze. Qofse do flasim Tjetë këtu ama, jo po, se kjo është e rëndësishme. Jemi duke folur për projekte afatgjata. Këtu duhet një muze i cili të reflektojë gjithë potencialitetin e këtij vendbanimi. Në tokë apo në New York? Në tokë. I cili të reflektojë gjithë potencialitetin shkencor, kulturor të këtij siti arkeologjik të rëndësishëm, po dhe të siteve të tjera të liçenit të Ohrit, të ketë një qendër kërkimore shkencore ku domethënë Shqipëria mund të bëhet lider që të ftoj shkencëtar nga e gjithë bota, arkeolog, student, të cilët duan të formohen, që të punojnë dhe të vinë të studiojnë të rriten këtu profesionalisht. Ndërkohë që për të thuash ekspozuar pastaj dhe pjesën në ujore ka forma që nga barka të cilat janë të idukshme për të parë nga sipër ata që nuk munden. Sa e bukur, të vish me barkë këtu për ta parë. Edhe të shikosh nga poshtë se ke të idukshme. Po mirë, më fal, nëse unë jam me një barkë këtu, shikoj çfarë duket këtu. Po ti je me një barkë, nuk arrin ta shikosh. Se domethënë është kontakti që duhet të kesh xhamin në ujë që ti të arrish të shikosh fundin. Dhe këtu liçeni është i mrekullueshëm se është transparent, uji është i mrekullueshëm dhe ti mund ta bësh atë një formë. Një formë tjetër është që dhe ruan sitin arkeologjik, por dhe ekspozon. Është vendosur telekamera në ujë. Dhe ato pastaj në ekrane ti shfaq. Ti shikon vetëm ekranet. Në muze, për arsye se jo të gjithë kanë moshën për të zhytur apo ju pëlqen të zhytet. Po ndërkohë mund të krijojë dhe mundësia që të zhytesh. Ndërkohë që ti pastaj mund të kesh edhe një aktivitet të veçantë i cili merr turistët kundrejt pagesës dhe i shëtit në ujë ata që janë të aftësuar. Ju keni folur për këtë ide sepse këto do ndryshonin gjithçka. Ne kemi folur, mbi të gjitha kemi folur edhe me Ministrinë e Kulturës, kemi folur njërë në radhë parë brenda ne arkeologëve në Institutin e Arkeologjisë, po kemi folur dhe me pushtetin lokal ku nga kryetari i bashkisë, nga të ngarkuarit për kulturën, për turizmin, nga kolegja ime që është në Muzeun Arkeologjik të Pogradecit, janë të gjithë interesuar që kjo gjë të ecë përpara. Më tha që në Muzeun Arkeologjik të Pogradecit është një pjesë e atyre çfarë u zbulua këtu, ku janë ato që u zbuluan këtu? Të gjitha objektet që janë gjetur në shtresë kulturore janë të spostuara në Muzeun Arkeologjik të Durrësit, të cilat aty janë duke u dokumentuar edhe duke u klasifikuar. Nuk janë vënë ende në... Jo.
është shumë erët për të arritur në atë fazë. Sa kohë duhet? Po se fillojnë me seleksionimin e tyre, me botimin, me pjesën konservuese, pra do të thënë janë shumë procese për të arritur deri atje. Dhe pastaj i ekspozon. Në Pogradec ka ndodhur kjo gjë, që ne kur marrim kampionet e palafiteve, të cilat kanë dimensione të ndryshme, po shkojnë rreth 30, 40, 50 cm, jo më shumë, si gjatësi, marrim atë pjesë të kampionit që jemi të interesuar për analiza dendrokronologjike apo me karbonin 14. Dhe pjesa që ka ngelur, një pjesë të mirë të këtyre, e kemi çuar në Muzeun e Pogradecit, cilët kanë bërë një instalacion shumë bukur, të paktën me aq mundësi dhe të themi në nivele falas, por që kolegja ime Froseda më tha që kishte pasur një interesim shumë të madh vjet nga turistët dhe vinin pothuajse të gjithë për të parë se ku janë këto zbulime apo ku mund t'i shohin. Të cilat na vendosin neve në një stad të ri. Stad të ri. Edhe shkencor, nuk është më mitologji, nuk është gallat të ri e ti, po është një stad shkencor, i arritur nëpërmjet zbulimeve. Pikërisht dhe unë këtë, do më thënë, theksoj stadin shkencor dhe ne flasim për pjesën shkencore. Pastaj ka persona të cilët janë të përgatitur për turizmin apo për forma të tjera të publicitetit apo të kthimit në ekonomi për zonën që mund të flasin shumë mirë. Për sa kohë muzeu nuk është bërë ende këtu, po do vi ajo ditë, do vi edhe unë do vi të gjeroj. Mund të shkojmë tek muzeu në Pogradec që ta shikojmë? Të shkojmë tek muzeu. Sepse ende nuk e kemi një varg të dukshme që të shikojmë direkt këtu. Por ama i kemi disa xhirime në ujë, të cilët që mund t'i përdorim. Mund t'i përdorim edhe t'i shohim. Kemi autorsi, mund ta përdorim, domethënë kemi lejen për ta përdorur shumë mirë. Ne shkojmë ndërkohë në muze edhe ky është një vend magjik, është yni. Atëre këtu nuk është ekspozuar zbulimi ende, këtu. Këtu jemi në? Në Lin, edhe këtu është ura për të cilën folëm përpara, prej drurit, e cila duhet të ketë më shumë se sa rreth 200 vjet do të jetë e vjetër, një gjë e tillë. Në parametrat për të marrë në mbrojtje, është për të vlerësuar pastaj edhe nga specialistët, teknika e ndërtimit është e veçantë, bile teknikë të tillë që është përcjellë që nga perioda antike në mënyrën se si është ndërtuar. Dhe është mund në mes, domethënë të fshatit i cili do të thonë mund të ketë një vokacion edhe turistik kjo. Atëherë këtu në Lin, Guri Kamjes, ura e Golikut, Kanioni Lëngës, Malithat, Varet e Selsës, Liçenet e Lukovës dhe më në fund edhe zbulimi i Lind Treshit. Mirë se u gjej. Më tha disa herë, kishte merak të ma thoshte që jeni ju autorja e instalacionit, që jeni ju që keni krijuar këtë mundësi që të ekspozohen banesat palafite, sepse gjithçka që ne treguam atje është e pamundur të perceptohet nëse nuk e shikon. Dhe kjo është këtu. Do me thënë, këtu kemi të bëjmë me instalacionin e zbulimit original. Të gjitha këto janë zbuluara prej jush? Këto janë palafitet originale, të cilat i shodhëm në muze, se thuash pas një bisede dhe interesimi për të bërë diçka bashkë me Frosedën, edhe pastaj ka qenë gjithë punat quajmë e konceptit, e paneleve, e ekspozimit mbuluara nga Froseda. Këtu zbuluar në Lin 3, të gjitha? Këtu nuk kemi të bëjmë, se thuash me materiale të rindërtuara apo që janë moderne, po këto janë originale 5800 vjet para Krishtit, këto që shikojmë. Po si mund të gjendet dhe pa prekur kjo? Po, për faktin se vetë uji në kushtet caktuara ruan shumë mirë materialin organik. Sa e bukur ta mendosh, sepse jo vetëm ju keni sjellë originalin, por keni krijuar edhe iden
si përdoreshin, në çfarë janë këto? Kjo përdorej këtu. Vetëm duhet shkruar diku mos e prek. Se përfitrohet vend gjithë. Dhe të prekin historinë. Ja. Jam pikërisht për këtë arsye. Po ja, ka ndonjë si unë që gati të zgjas dorën. Kam qenë shumë të interesuar në fakt edhe... Kanë filluar vizitat? Kanë ardhur? Patjetër, madje që vjet që na erdhën në palafitet në gusht, ne derisa i ekspozuam këtu i kishim të ruajtura në zyrën tonë, edhe shumë nga vizitorët, sepse në atë kohë sapo kishte dalë dhe lajmi që ishte vendbanimi më i vjetër i llojit vetë në Europë, ishte shumë lajm i freskët, bëri shumë bujë. Dhe donin të vinin. Donin që të shikonin dhe hynin brenda në zyrë për t'i parë. Kështu që ne një arsye pse nxituam që ta bënim sa më shpejt instalacionin ishte kjo. Domethënë që pikërisht. Këtë e bë shpejt, po e keni bërë shumë mirë. Shpejt e bëm në kuptimin që donim që njerëzit të shihnin sa më shpejt disa nga këto objektet origjinale që kanë qenë. Atëherë edhe një herë për gjithë shikuesin, duke qenë se zbulusit flasin me gjuhën e tyre, unë do doja të flisja me gjuhën e YouTube-it dhe t'i shpjegoja çdo njeriu që na ndjek çfarë janë palafitet. Banesat palafite të zbuluara, të cilat tregojnë origjinën, të cilat tregojnë kohën 8.000 vjeçare, se unë po them gjuhën e medias, jo në gjuhën tuaj, unë po i mbledh para dhe pas Krishtit. Të një prej vendbanimeve më të lashta në Europë, të zbuluara në Lind 3, janë pikërisht format më komplekse të ndërtimit të banesave prehistorike. Ato ngrihen disa metra mbi sipërfaqen e tokës ose të ujit, mbështetur mbi hunj vertikal të vendosur pranë njëri tjetrit, të cilët kanë shërbyer për mbajtjen e platformës horizontale mbi të cilën ngrihen banesat. Ato ishin në formë kasollash, prej balte dhe byku të përzier me kallama e thupra të holla. Arsyet kryesore të ngritjes të tyre mbi sipërfaqe lidheshin me mbrojtjen prej përmbytjeve, kafshëve të egra apo sulmeve të krijuara prej konflikteve me komunitete të tjera. Në territorin përreth liçenit të Orit, banesat palafite janë tipike për periudhën nga Neoliti i hershëm deri në Bronz, 8.000-3.000 vjet më parë. Ky është një shembull se si kanë qenë ato banesa. Një pyetje kam. Si ka mundësi nuk ka pasur zbulim të tillë para 90-s në kohën kur thash kanë qenë kërkimet e viteve 80, gjysma e parë e viteve 80, në cilat ekipet, ajo është dhe faza pioneristike e arkeologjisë nujore shqiptare. Vitet 80. Vitet 80, ka nisur në Durrës që në 73-shin. Këto pastaj kërkime kanë vazhduar me Xhemal Maton, i cili e organizonte nëpërmjet radio-televizionit këto ekspedita, ftonte specialistë që ishte Mojkom Zeqo dhe Neritan Ceka, të cilët kanë bërë kërkime dhe njoftimet në pikpamjen e njohjes së këtij vendbanimi, pra në pikpamjen shkencore dhe në botime, do të thënë janë bërë nga Mojkomi dhe Neritani. Pastaj duhet fusim dhe periudhën e vështirë që kalonte Shqipëria në të gjitha aspektet. Edhe financiare. Fundi edhe fillimi i atyre viteve. Këto dhe deri në vitin 2005 fillojmë ishte pak si në letargji pjesa e arkeologjisë në New York. Kështu që këto kërkime kanë një filles, kanë pioner, kanë njerëz për t'u bashkuar grupit atyre që duhet të jemi mirënjohës për çfarë u zbulua. Dhe t'i respektojmë. Që duke filluar që nga profesor Mojkom Zeqo, dhe duke vazhduar me profesor Neritan Cekën, me Xhemal Maton, me njerëz që janë kushtuar kërkimit të lashtësisë të shqiptarëve. Dhe ata janë shkencëtar, janë patriot, janë njerëz të cilëve ju detyrohemi. Janë dhe dy persona të tjerë, siç thash, që nuk jetojnë më, Vangjel Toçi, drejtori i Muzeut Arkeologjik të Durrësit, i cili ka qenë dhe konceptuesi për arkeologjinë në New York, ka qenë dhe Astrid Qori, i cili për një periudhë të shkurtër vazhdoi kërkimet në Durrës, në pjesën e Butrintit, në Bregdetin e Jonit, gjërat. Për të ardhur në këtë zbulim, i cili është jashtëzakonshëm për ne, pyetja ime ka të bëjë me faktin sa do vazhdoni ju tani. Në çfarë pike është, domethënë, ndihma për ju që ju të vazhdoni? Ne jemi, do thënë, të themi, pjesa financiare nga Komiteti Evropian mbyllet me ekspeditën, pra mbyllet me këtë vit. Pastaj ideja është që ne duam ta çojmë përpara, për arsye se jemi vetëm në fillim të punës. Ku që konkluzionet, mënyra si do lëvizim pastaj varet edhe nga
mundësit dhe nga bisedat që do bëjmë edhe me bashkëpunëtorët tanë zviceran. Kush e di se çfarë mund të ketë në fund të këtyre zbulimeve? Të presim dhe të shohim. Unë kam edhe një pyetje pa u afruar shumë. Këto do me thënë është, në këto është vendosur banesa. Ky shpjegimi për drurët që shikoj është? Kur kanë qenë të plota. Kur kanë qenë të plota, po. Pasi këtu nuk janë të plota, po të veshre pjesa e majës, gjithmonë që janë në formën e majës, janë forma të cilat kanë ardhur si rezultat i ekspozimit të drurit nga periudat të hershme, që njërë lagej dhe njërë thaj. Njërë lagej pra e buzës të themi të ujit, i cili pastaj dhe ndikonte dhe është pjesa më e oksigenuar, pjesa e sipërme, që ka çuar pastaj dhe në këputjen e tyre, në rrëzimin e tyre, pasi si shdihet edhe në kohët në periudhën moderne, do të thonë ndërtohet, pastaj ka ciklin e vetë i jetës dhe kalon fazat e degradimit. Kështu që këto demonstrojnë edhe fazën e degradimit. Si analizohet për kuptuar sa e lashtë është, për kuptuar që është pikërisht 8.000 vjeçar? Për momentin kemi datimet me karbonin 14, analizat, të cilat kryen në laborator të specializuar. Që u bë në Bern. Që është bërë në Bern, merren kampionet dhe bëhen analizat. Por, këtu prap jemi në saktësira të cilat na çojnë prap në mënyrë të përafërt. Kurse studimi ose analiza dendrokronologjike, që kush janë këto analiza, më saktë për të kuptuar, janë numërimi i rrathëve të drurit, pra çdo rrath e dim që ka një vit moshë të vetë drurit. Ku duken rrathët e drurit? Jo, këtu nuk duket për faktin se është keni hequr? I kemi hequr kur janë marrë kampionet, dhe është një punë shumë e vështirë për të ndërtuar bashkimin, pra vazhdimin e viteve në këto rrath të drurit. Dhe këto studion dendrokronologjia. Dhe krijohen sekuenca lundruse, quhen dendrokronologjike, të cilat ne i dim si ndarje, pra që përfaqësojnë vitet, por ne nuk i dim saktësisht ku t'i fiksojmë në kohë, që pastaj të fillojmë si metri dhe t'i numërojmë. Por që këto pastaj përafrohen me studime të kombinuara, me studime dendrokronologjike të bëra më përpara, dhe kur ti pastaj fillon dhe këto sekuenca lundruse ti fikson në kohë, mund të afrohesh edhe në vitin diellor ku është këputur, pra shprerë pema, ose me një parafërsi edhe 2 vjetë ose 3 vjetë, që për kohën e largët që është në prehistori të bësh datime kaq të sakta, të cilat nuk arrin t'i bëja së antikiteti ndonjëherë, që është shumë më afër se sa këto periudha, është një sukses i jashtëzakonshëm në pikpamjen se si ka në avancuar teknikat, metodologjitë sot moderne në arkeologji. Ndërkohë është sukses edhe për vetë arkeologjinë ndërkombëtare, fakti që ti ke zbuluar më në fund diçka që daton në një kohë më të lashtë se gjithçka ke zbuluar deri tani. I thash, janë analizat të cilat kur t'i vjen radha pastaj dhe me studimin e fundbanimeve të tjera që janë afër me lind treshi, krijohet një urë lidhse e gjithë themi vetë liçenit të Ohrit, pra dhe me zbulimet në krahun tjetër të pjesës së Maqedonisë, por mbi të gjitha krijohet një lidhje shumë e mirë me kërmimet që janë bërë këtu brenda në qytetin e Pogradecit dhe që jemi në neolitin e hershëm, dhe nuk përjashtohet mundësia të kemi dhe në një fazë kontakti, në qoftë se do konfirmohet nga studimet e ardhshme, por mbi të gjitha me pellgun e Maliqit, pasi gjithë këto sekuenca dendrokronologjike bëjnë pikërisht datimet e sakta dhe për këto site, pra në qoftë se në këto sitet e tjera arkeologjike të Maliqit Korçës të pellgut identifikohen drur, siç janë jo domosdoshmërisht palafit, po dhe në ndërtesat që bënin në tokë, atëherë mjafton që të bëhet studimi dendrokronologjik dhe nëse do kemi një përputhje të atyre rrathëve me sekuencën lundruse që thash ose me sekuencën datuese, atë absolute, ti e daton edhe atë se i çfarë periudhe është me një saktësi deri në 2 vjet ose edhe me vitin diellor. Jashtëzakonshme. Pra, unë tani më ndan vetëm një litar nga një objekt i cili i përket paraardhësve 8.000 vjet më parë. Këtë mund të them. Apo s'më lë arkeologjia ta them kështu. Është pjesë e historisë njerëzimit që ka jetuar në këtë territor. Dhe
dhe nuk kemi periudha shkëputje, pra do të thënë territori është frekuentuar, është vazhduar nga këto vite që ne studiojmë edhe deri në ditët e sotme. Një nga zbulimet më të rëndësishme të arkeologjisë, për të cilën duhet vini këtu për momentin. Pastaj më vonë, pa të mërzitur, do ikim tek Muzeu i Ri që do bëhet tek Lind Treshi, duke uruar shumë që të ketë atje një muze. Madje në një farë mënyrë muzeale duhet të jetë gjithë puna juaj, ndërsa ju do punoni, do duhet të ktheheni në një muze aktiv, kur njerëzit të vinin të shikonin enkas për punën tuaj. Nuk e di çfarë do bëhet këtë pranverë masa. Ka një ide tjetër, e kemi biseduar edhe me Prosedën, edhe me Bashkinë e Pogradecit. Tashti me punimet që janë duke bërë me zgjatimin e rrugës dhe punimet në Tushemisht, do ketë një sallë shumë të madhe që do jetë informacionit për turizmin dhe është menduar dhe ne shpresojmë që të hecet në këtë drejtim, gati 140 metër katror si do shërbesi pjesë e ekspozimi pikërisht të këtyre kërkimeve. Dhe të themi do jetë ajo faza e ndërmjetme që nga muzeu këtu i Pogradecit arkeologjik të jetë edhe ajo sipërfaqe ekspozimi 140 metra katror dhe pastaj kuj dihet do shta në të ardhmen flasim edhe për të kemi një intervistë edhe për një muze të madh në Buqez, në Lind. Është e jashtëzakonshme e ardhmja e këtij vendi, sepse e jashtëzakonshme është e kaluara e tij. Regjistrohu në dritare, në 100 emisionet kushtuar turizmit, Albania All Inclusive.